Ndonëse muajt e karantinës në vendin tonë duket sikur morën fund, por fëmijët artistë nuk reshtin së angazhuari në aktivitete kulturore online. Kësaj herë në muajin e muzikës artistët e ardhshëm morën pjesë në video-festivalin organizuar nga violinisti Ergi Papadhimitri dhe Estela Jaho. Në fakt, kjo platformë është organizuar gjatë ditëve të karantinës, ishte një ide e kolegut tim Ergit, dhe ishte një motiv më shumë për të mbajtur këto fëmijë të lidhur me instrumentin dhe të lidhur pas një diçkaje që këto e pëlqejnë kaq shumë. Fëmijët i shoh që janë të etur, shumë të lidhen edhe ndaj një muzike e cila nuk është vetëm ajo e klasike, por janë dhe këngët, janë dhe coverat, dhe shoh shumë interes të madh edhe tek brezat e ri. Edhe fëmijë që nuk e kanë humbur klasën e parë, duan ta fillojnë violinën për shkakun klasë 3, klasë 4. E vazhdojnë në shkolla private dhe kjo është diçka shumë e mirë. Vetëm gjatë pandemisë COVID-19 ishin 115 fëmijë pjesëmarrës në disiplinën e pianos, violinçelit dhe violinës nga Shqipëria, Kosova dhe trevat e tjera shqiptarëse. Mua më pëlqen shumë violina sepse ka muzikë shumë të bukur. Si shikon veten në të ardhmen? Artistët. Që të jem me jonë për të bërë çelo. Si fillim, mamaja ime donte që të isha pianist, po violina më pëlqeu më shumë. Ndërsa kësaj herë nxënësit e shkollave Servet e Maçi, dëshmorët e Lirisë dhe të liceut artistik Jordan Misja performojnë dhe rrëfejnë dashurinë e tyre për muzikën në Report TV. Më pëlqen Vela Çao edhe Largo nga simfonia e re e dorëzhave. Është një instrument që më duket një instrument do me thënë që mund të përdorin vajzat, një instrument më femëror, dhe më pëlqen pasi mund të marrë kudo me vete dhe mund të performosh shumë pjesë. Më duket një instrument interesant dhe më pëlqen. Të gjithë pjesëmarrësit në fund të video festivalit janë vlerësuar me certifikata mirënjohje.